shkruan Benandoni. Ka një sens që t'jep idenë një karakteri dhune dhe të çonte arsyetimi i nevojshëm i një logjike revolucioni, kur nisi protestat e PD-s. Të mezipritshme nga publiku për ato paqartësi dhe atë gjendja s'pak të mirë të shqiptarve dhe bukur mirë të shfrytëzueshme nga kreu i opozitës Berisha, ato do të na sjellin edhe një herë betejën e numrave që kryetari i vecaktuar edhe me votat e militantëve kërkon ti përshfaq publikut. Demokracia dhe revolucioni kanë pasur disa sfida në histori, kurse në Shqipëri ato degeneruan me 97-ën dhe një përpjekje të dështuar të vitit 98 të opozitës asaj kohe. Tek e fundit ka një posulat që të dyja si forma konsiderohen si praktika të palidhura dhe jo pak herë antagoniste. Ajo e vitit 1997 është nga më të nderat që i ka kushtuar dhe do t'i mbes shumë shqiptarve në të ardhmen, kurse ato më të voglat thjesht kanë shërbyer të tregojnë numrat e të para sjellin ndryshimin. Protesta e korrikut, e organizuar mirë nga demokratët, pa çka tamtameve të ekstremistëve që e bënin si dita e fundit e pushtetit, tregoi se populli opozitar dhe publiku i gjerë ti të bashkohet kur ka para vetes një kaos të drejtë. Patkesisht ajo ditë shërbeu ashtu si parashikoi, ngritjen e mëtejshme të kultit të Zotit Berisha. Në fakt, duhet të ndajnë revolucionet që s'kan lidhje me demokracinë me të tjerat, që vjen në shërbim të një impulsit demokratik dhe që janë aq të nevojshme. Këto revolucionet demokratike kanë pak ngjashmëri me grushtet e shtetit që tentojnë të zëvendësojnë një elitë me një tjetër, ka një po dallimesh mes atyre politike, transformime që sjellin një regjim më demokratik dhe ato që jo, ndërsa njëra ndodh në kushtet e pjesëmarrjes dhe mbështetjes popullore, tjetra jo. Me pak fjalë, jo të gjitha betejat revolucionare janë të njëjta për sa i përket legitimitetit të tyre demokratik, citohen Alan Hutchinson dhe Joel E. Colon Rios tek Democracy and Revolution, An Enduring Relationship. Por, a mundet valti gjejmë një udhë kësaj linje të protestës së opozitës, kapur krejtësisht nga Berisha dhe aleati i tij Meta, dhe ndërkohë nevojës ulëritëse të demokracisë son për protest? Dilema nuk ngrihet më tek protesta, por mënyra se si shfrytëzohet ajo nga disa lidera, e më tepër objektivat e saj, që shpesh mbeten kaotike dhe listohen në masë për të treguar në fakt më shumë shtërpësi i desh dhe një justifikim për protestat gjithmonë më pak të pranishme. Për më tepër, idilin e një proteste kaq të nevojshme ta ndërtojmë me frymëzimin e dy liderëve krejt të konsumuar. Faktet janë kokforta, problemet masive mbi kryet e BM-s janë të dukshme, kurse konsumimi i tandemit Berisha-Meta është edhe shkaku i bjerjes së protestave në vend. Meta pa Berishën është fare i paqenë në skenën e sotme politike, kurse Berisha si duhet Meta për ta projektuar si fuqi. Kjo shpjegon edhe faktin pse opinioni ka humbur në shqyrtime juridike të PD-së së Berishës dhe interpretime të metamorfozës kinse institucionale të PL-së së Metës, kurse opozita përfaqësuar prej tyre voton të sjellë një revolucion që do të marrë përpara gjithçka që ka lidhje me kryeministrin aktual Rama. Nëse do të ishte revolucioni i duhur, ai do të kishte mbështetjen e shqiptarëve dhe nevojën e madhe për ndryshim, përse protesta e 12 nëntorit është vështirë të kthehet në një lloj revolucioni, sepse ky i fundit do frym dhe do objektiva të arritshme që shihen në modelet e mira të liderëve e mbi të gjitha pastërtinë e mendimit, si edhe forca publike të freskëta që kërkojnë me ngulm ndryshimin. Me suksesin fillestar, çdo revolucion social bën njëkohësisht dy gjëra: tërheq në vetvete forca dhe forcë të freskëta, dhe në të njëjtën kohë kristalizon opozitën, shkruante dikur Martin Luther King Jr. Për fatin e keq, rasti i PD-së së Berishës me mungesën e kundërshtisë nuk e ofron këtë, kurse konventa e fundit e PL-s tregoi se Meta kishte ngelur shumë më pas se sa atëherë kur frymëzonte një subjekt politik, gjithsesi familjar, që rrinte herë në kurrizin e njerëz dhe herën tjetër në kurrizin e tjetrës parti. Marr nga Java News. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.